Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në kanalin tim. Unë jam Elona. Sot ju kam sjell një video mafishesh. Mafishet të dashur miq, përveç se janë shumë të mira për të konsumuar më vete, janë dhe një super alternativë në dekorimin e pastave apo tryezave kur kemi ditëlindjen e fëmijëve. E gjithë procedura është të përzijem të bardhat e vezve me sheqerin dhe t'i kthejm në një masë shkumoze që nuk bie nga tasi. Së pari, vezet janë në temperaturë dhome dhe i ndajmë nga të verdhat me kujdes në mënyrë që asnjë pikë verdh mos na bjerë tek të bardhat. Siç e shihni dhe në video, kam përdorur një tas të gjerë të cilin do ta vendosim në banjomari. Uji i tenxheres duhet të ketë filluar të zihej dhe fundi i tasit nuk duhet absolutisht të prek ujin. Pasi uji ka zier, e ulim temperaturën në minimum dhe i vendosim tasin mbi të. Kjo procedur bëhet të dashur miq që sheqeri të shkrihet plotësisht në të bardhat e vezëve. Me që në shtëpi nuk është të kemi të gjithë peshore që ti masim të bardhat e vezëve, unë po ju them që 3 të bardha vezësh nga vez medium, pra të masës medium, janë të barabarta me 100 gram. Por, sheqerit të dashur miq nuk do t'i shtojmë 200 gram. Ju do të shtoni vetëm një gotë uji 200 ml të mbushur plot me sheqer, që i thonë nja 130 gram sheqer një gjë e tillë. Pra, pasi shtojmë dhe sheqerin në të bardhat e vezve me një tel rrahës dore, do t'i përzijmë vazhdimisht derisa kokrizat e sheqerit mos të dallohen më në lëngun e vezve. Her pas here do t'i prekim me gisht dhe do të kontrollojmë që a ka kokriza apo jo. Kur e prekim, dallojmë edhe nxehtësinë e masës që është si e vakët dhe jo e nxehtë, dhe do e trazojmë derisa grincat e sheqerit të jenë shkrirë plotësisht. Keni kujdes se të bardhat nuk duhet t'i gatuajmë, pra, nëse me gishta daloni që masa është ngrohur goxha, mund edhe t'a fikni fare sobën. Në fund fare, masa duhet t'jetë e rrjedhshme dhe kur e prekim me gishta, grimca nuk ka në të dhe është dhe si mastiç të ngjitë në përduar. Kur vjen në këtë formë, e kemi gati për t'u rrahur me mikser ose e kaloni në mikserin e madh ku do t'a rrihni, ose në tasin që e keni e rrihni me mikserin e dorës. Tani të dashur miq, masën do ta rrahim deri në atë pikë ku nuk bie më nga teli i rrahës. Pra, kur ne e tërheqim për lart, formohet një majucë që e ruan formën. Ose në këtë robotin e madh, siç e shihni, kur unë e ngrë kokën e robotit, masa që mbetet në tas, edhe masa që është në telin rrahës, kanë formuar një majucë i cili rrisi i bashkuar me njëri tjetrin, pra ruan formën. E hedhim masën në një qese kuzhine për ëmbëlsira dhe në një tepsi ku kemi vënë letër kuzhine i rreshtojmë sipas dëshirës. Unë kësaj radhe kam eksperimentuar me forma të ndryshme, por ju të dashur miq mund të hidhni edhe me lugë. Shija është njësoj. Dhe kemi ardhur në pikën më kulmore pjekjen. Këtu duhet të keni kujdes të dashur miq, sepse edhe unë prej sobës kam dështuar 1-2 herë në pjekjen e mafisheve. Sepse nuk duhet të ndërojnë ngjyrë, por dhe nuk duhet të mbeten të pabëra. Po mbeten brenda si të pabëra, në gojë do të na mblidhen si çumçakiz. Pra duhet që masën kur ta kafshojmë na shkrihet në gojë si pluhur dhe jo të na mblidhet si një masë mastiçi, pra në përdhëmb.
Por gjithashtu të dashur miq, nëse do t'i përdorni për ndonjë ditëlindje që e keni pas një apo dy ditëve, është mirë që masa të jetë tharë mirë pasi po mbeti si e ushme, veza pastaj do të vi erë, kuptohet. Pra, do t'i pjekim me 110 gradë për 1 orë 15 minuta dhe do t'i vëmë në katin e dytë nga poshtë. Për sipër do t'i vëmë telin zgarë, mbi të cilin do të vendosim letër alumini. Mos bëni gabimin t'i lini në temperaturë shumë të ulët dhe t'i pishni me orë të tëra, mbi 2 orë apo 3 orë, sepse kjo do të bëjë që masa e mafishës të ndryshojë ngjyrë. Pra, nëse i keni pa ngjyrues, për shembull i keni të bardha, thjesht të bardhat e vezëve, pa i dhënë ngjyrë, ato do të kthehen në një ngjyrë si krem, vetvetiu. Nuk e di pse, po dhe kjo gjë më ka ndodhur, prandaj po ju a them. Ja pra të dashur miq, se si duken pasi janë bërë. Janë të lehta, pupël, kjo tregon që nuk kanë mbetur të pabëra brenda, por gjithashtu nuk na kanë ndruar ngjyrë as fundi i tyre, edhe pse i vum në katin më sipër katit të fundit dhe jo në mes fare. Pra poshtë të dashur miq nuk kanë ndryshuar ngjyrë hiç. Këtë kullën për t'i vendosur e kam bërë vetë me një karton. Pasi e kam gjitur dhe prerë, pra pasi i kam dhënë formën e një kulle, e kam veshur me qese guzhine. Në këtë mënyrë, mafishet nuk do të na ngjiten në letër. Për t'i ngjitur mafishet, do të përdorim çokoladë të bardhë të shkrirë në banjomari. Mjafton t'i ngjyeni pak dhe i vendosim në kullë. Kjo ishte pra të dashur miq, shpresoj t'ju ketë pëlqyer ideja për ndonjë ditëlindje apo për ndonjë fest familjare ku do të vinë edhe fëmijë. Era e mirë e guzhinës dhe harmonia me njëri tjetrën mos qoftë kur mangët në shtëpi tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshë.